dashur nxënës, po takojeni sërish me mua mësuesën Fationa Bislime. Dhe sot do të vazhdojmë të mësojmë njësinë e radhës nga lënda e matematikës. Ne do të diskutojmë sërish për të panjohurin, pra do të gjejmë së bashku numrin e panjohur. Më saktësisht, do të mësojmë se si të gjejmë zbritësin dhe të zbritshmen e panjohur. Të njësi mësimore ju e gjeni në librin tuaj në faqen 73. Dhe të gjemë së bashku zgjidhjen e detyrës. Gresa kishte 345 euro. Në një dyqan, ajo bleu një palë roba dhe imbetën edhe 225 euro. Sa i kishin kushtuar robat Gresës? Dhe të gjemë njëherë zgjidhjen si pas mënyrës e parë të paracitur në librin tuaj. Këtu në anën e majtë janë të paracitur numrat apo çmime se sa para kishte Gresa. Vetëm se është ndarë, kemi 345 euro të ndara në 200 euro, 100 euro, 10-40 është ndarë në 2-20 dhe në fund kanë betur 5 euro. Këtë e kemi zbërthyer në mënyrë që të kemi më të lehtë të zbresim numrat dhe të gjejmë numrin e panjohur. Si dhe, në fund kemi shumën se sa para i kanë betur Gresës, që është 225 euro, e ndarë 100 shetveç, 200, si dhe 20 dhe në fund 5 euro. Tani ne do të gjejmë së bashku. Kemi numrin 200 dhe sa duhet i largojmë që të na mbetet prapë numri 200. Pra kjo është shumë e thjeshtë. Këto në ata kanë të shënojmë 0. Pastaj, kemi numri 100 dhe ne duhet të gjejmë se sa duhet të zbresim në mënyrë që tani të na mbetet 0. Pra, këto duhet të shënohet numri 100, sepse 100 minus 100 në del rezultate 0. Dhe në fund, do të gjejmë se sa duhet i largojmë në mënyrë që në fund të në mbetet 20. Ne këto, në anën e majtë, i kemi të paracitur 2 20. Nëse njërën 20 e largojmë, atër në mbetet edhe 20. Dhe kemi numërin 5, të cilit nuk duhet i largojmë asë një numër, sepse në fund në mbetet sërish numëri 5. Pra, Gresa kishte 345 euro. Robat i kushtuan 120 euro. Shikoni nëse i mbledhim në këta numrat nga katrorët në mes, kemi 120 në den 120 euro. Dhe tani Gresa ka 225 euro. Dhe tani do të zgjidhim këtë detyrë me anë të ekuacionit duke shënuar të panjohurin x. Pra, nëse me x e shënojmë çmimin e rrobave të shprehura në euro, atëherë do të kemi barazimin. 345 minus x është e barabart me 225. Dhe duke zbatuar lidhjen ndërmjet shumës dhe mbledhorëve, gjejmë se x është e barabart me 345 minus 225. Dhe na del rezultati se x është e barabart me 120. Pra, kemi rezultatin e njëjtë, sikur edhe nga mënyra e parë me të cilën ne e zgjidhëm detyrën. Pra, si përfundim, Gresa për një palë rroba pagoi 120 euro. Tani do të kalojmë te detyra e radhës. Kemi numrin 493 minus x barabart me 456, dhe ne do të na duhet ta gjejmë x-en apo numrin e panjohur. I kemi të dhënë, këta numra i keni ju po ashtu në libra tuaj, dhe ne tani do t'a përcjellim shigjetën se përsa po lëviz. E shene, shigjeta filloi te numri 493 dhe përfundoi te numri 490, pra ajo lëvizve plot 3 numra. Më pas, dhe të përcjellim shigjetën e dytë. Shigjeta e dytë filloi nga numri 490 dhe përfundoi te numri 460.
pra ajo lëvizi 30 numra. Dhe të shohim që gjeta e tretë, filloj të numri 460 dhe përfundoj të numri 456. Ajo ka lëvizur plot 4 numra. Nëse ne tani këto numra që sa po i shënuam, i mbledhim së bashku, në del që x është të barabart me 3 plus 30 plus 4, dhe si rezultat, x është të barabart me 37. Dhe në këtë mënyrë, ne sa po e gjatëm numrin e panjohur, apo zbritjen e panjohur. Kjo do të thotë që 493 minus 37 është të barabart me 456. Le të vazhdojmë tani me dy detyra tjera. Kemi numrin 648 minus x është e barabart me 524. Tani, ne kemi mësuar edhe gjatë njësisë e kaluar, se si të zbrisim o ledhë. Fillimisht i largojmë njëshet në mënyrë që të kemi 10-ën e plot. Pra nëse numrin 648 i largojmë 8 njëshe, në mbetet vetëm 640. Tani, ne do të logarisim se dhe sa 10 që duhet i largojmë, në mënyrë që të përafrohemi numrit 530, atëherë ne i largojmë edhe 110, dhe në fund në mbetet që të largojmë edhe 6 njëshe. Dhe kur i mbledhim këto, e kuptojmë që x është e barabart me 124. Pra kjo do të thotë që 648 minus 124 është e barabart me 524. Dhe një detyrë të ngjashme e kemi edhe në anën e djathtë të paraqitur. Pra kemi numrin 349 minus x është e barabart me 268. Fillimisht, nisi gjithmonë i largojmë njëshet, pra kemi 9, më pas 10-et, që bie të i largojmë 70, dhe në mbetet që të i largojmë 2 njëshe. Dhe kur i mbledhim këto, ne kuptojmë që x është e barabart me 81. Kjo do të thotë që 349 minus 81 është e barabart me 268. Tani këtu ne kemi të paraqitur një shembull. Dhe ne duke analizuar këtë, do të provojmë pastaj që të gjejmë vetë detyrën tjetër. Kemi të dhënë numrin 405, minus x, dhe shigjet apo shenjë që po përfundon të numri 360. Pra këtë e paraqesim me anë të barazimit. 405 minus x është e barabart me 360. X-in e gjejmë duke zbritur numrin 405 me numrin 360. Dhe na del se x është e barabart me 45. Pra, 405 minus 45 është e barabart me 360. Tani u njoftoj që ju të mendoni pak se si mund të paraqesim këtë detyrë me anë të barazimit. Në qëtët, le të zgjidhim të anë së bashku. Kemi numrin 820, minus x, të vendosur lartë, dhe po shumë që shigjeta po përfundon të numrin 380. Pra, barazimi bëhet kështu. 820, minus x, është e barabart me 380. X është e barabart me 820, minus 380. Dhe si përfundim, në den që x është e barabart me 440. Dhe qëfar do të thotë kjo? Do të thotë se 820 minus 440 është e barabart me 380. Tani le të kalojmë të detyra e radhës. Kemi të paraqitur detyrën 458 minus x është e barabart me 347. Kjo detyrë është e zgjitur në mënyrë të ngjashme me detyrat e kaluara, mirë po e paraqitur në mënyrë më të ndryshme grafikisht. Pra, fillimisht, çfarë kemi thënë? Që ta kemi më të lehtë, ne do t'i largojmë njëshet.
Po shumë që kemi rezultatin 450, pra ne duhet të largojmë 8 njëshe. Pasaj kemi numërin 450, me në sa duhet të largojmë ne, apo sa duhet të zbresim, në mënyrë që të na dalë rezultatit 350. Kjo është shumë e lehtë, do të thotë, këtu duhet të vendosim minus 100. Dhe si përfundim, në mënyrë që numërin 350 të bëhet 347, ne duhet të zbresim atë me numërin 3. Këto rezultate që sa po i shënuam, ne do t'i mbledhim dhe kuptojmë që x është e barabart me 111. Pra, 458 minus 111 është e barabart me 347. Pra, x është e barabart me 111. Tani, si gjithmonë, ne do të kalojmë edhe me një detyrë, me fjalë apo me një problem. Rea kishte lënë 150 fletë të bardha në tavolinë. Motra e saj e vogël ja kishte marrë disa prej tyre. Kur u kthye Rea nga shkolla, pas se disa nga fletët po i mungonin. Ajo vendosi të numëronte dhe pas se i kishin mbetur vetëm 90 fletë. Sa fletë i kishte marrë motra Reas? Mendohoni pak dhe pastaj përgjigjen do ta gjejmë së bashku. Pra, me qenë se numrin e fletëve që i ka marrë motra e Reas nuk e dim, ne atë e shënojmë me shkronjën x dhe në këtë mënyrë do të fitojmë barazimin. 150 minus x, që është numri që ne nuk po e dim, pra është zbritësi pa njohër, është e barabartë me 90. Për të gjetur x-in, ne do të zbresim numrin 150 me numrin 90. Dhe na del se x-i është e barabartë me 60. Pra, motra e Reas i kishte marrë asaj 60 fletë. Tani le të kalojmë te detyra e radhës. Dimri është pothuajse këtu dhe shumica kafshëve po migrojnë në vendet e ngrohta. Janë 67 familje zosh që jetojnë afër malit. Disa prej tyre kishin fluturuar larg për dimër, kurse afër malit kishin mbetur 32 familje të zogjve. Sa familje të zogjve ishin larguar? Pra, 67 është numri i familjeve të zogjve që jetojnë afër malit. Ne nuk po e dim se sa prej tyre kanë fluturuar larg për dimër, prandaj ata e shënojmë me x. Dhe kemi 32 familje të zogjve që kanë mbetur ende afër malit. Në këtë mënyrë kemi barazimin 67 minus x është e barabart me 32. X-in e gjejmë duke zbritur numrin 67 me numrin 32 dhe kuptojmë se x është e barabart me 35. Pra, zbritëse i panjohur është numri 35. Si përfundim, e kuptuam që gjatë dimrit ishin larguar gjithsej 35 familje të zogjve. Dhe kemi edhe një detyrë të ngjashme. Në lëmë, 225 nga 640 salmon shkuan në ujra më të ngrota që të mos ngriheshin. Ata duhet të notonin 125 milje për të arritur atje. Sa salmon kishin mbetur në lëmë? Pra, ne shënojmë këtë përmes barazimit. 640 minus x është e barabart me 225. 640 është numri total i salmonëve që ishin në lëmë. Numri x është numri i panjohur, është numri i salmonëve që kanë mbetur në lëmë dhe kemi numrin 225, i cili është numri i salmonëve të larguar në viset më të ngrohta apo në ujrat më të ngrohta. X-in e gjejmë duke zbritur numrin 640 me numrin 225 dhe në këtë mënyrë do të fitojmë rezultatin
x është e barabart me 415. Pra ne kuptuam që në lëndë kishin mbetur plot 415 salman. Të dashën nxënës, me kaq që dhe përfunduam një silë mësimore të ditës së sotme. Ne do të takohemi sërish edhe herëve të tjera për të mësuar njësi të reja së bashku. Miru takofshim dhe mirë mbetshim.